Profesori në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Daniel Serwer, ka thënë se emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka dështuar dhe me që si pas ti, Serbia nuk po e zbaton marrëveshjen bazë të Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Miroslav Lajçak e një Ballkanin si çdo diplomat që ka shërbyer këtu, më mirë se 99% do thosha, por ai nuk ka patur sukses, janë dy marrëveshje që Serbia i ka mohuar dhe ky është një dështim, ka deklaruar Serwer sipas të cilit në kuadër të riformatimit të dialogut duhet të shkohet më shumë drejt parafrimeve në çështje praktike në teren sesa drejt normalizimit politik. Bashkimi Evropian nuk po mund të bëjë asgjë për ta detyruar Serbinë të pranojë marrëveshjen. Mendoj se është fare e qartë se kemi nevojë për rikonceptim në dialog, theksoi profesori amerikan. Ndërkaj duke folur për sulmin terrorist të vitit kaluar në Banjsk të Zveçanit, Serwer potencoi se përgjegjësi i këtij sulmi, krimineli Milan Radojčić, duhet të dorëzohet organeve të drejtësisë në Kosovë. Kjo është e pafalshme. Radojčić duhet të dorëzohet në Kosovë për gjykim, theksoi profesori amerikan. Kujtojmë se përgjegjësinë për sulmin terrorist ku mbeti i vrarë shteti i Kosovës Afrim Bunjaku e ka marrë Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Vendet perëndimore, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, e kanë dënuar në termat më të ashpër sulmin, si dhe kanë kërkuar që organizatorët të mbahen përgjegjës. Radojčić për këtë rast ishte arrestuar nga autoritetet serbe, për t'u lënë i lirë vetëm një ditë më pas. Nga ana tjetër, Kosova vazhdimisht ka kërkuar ekstradimin e tij dhe të tjerëve, por Serbia ka refuzuar që ta bëjë një gjë të tillë. Në fakt, shteti serb nuk është distancuar fare nga sulmi 24 shtatorit, përkundrazi ka shpallur ditëzije kombëtare për terroristët e vrarë në Banjsk të Zveçanit.